dashi. Edhe pse të afërmit do ju paralajmërojnë, ju sërish do e ngrini në piedestal partnerin tuaj. Kjo ka për t'ju sjellë zhgënjime dhe mërzitje të mëdha. Për beqarët do të ketë plot takime, por do ju duhet kohë për njohje sa më të mirë para se të hedhin hapa të rëndësishme. Sektori i financave do të jetë goxha i privilegjuar. Demi, sot do mundoheni të bëni të pamundurën që të përmirësoni sa më shumë jetën tuaj në çift dhe me pak sakrifica do ja dilni ban. Për beqarët nuk do ndodh asgjë e rëndësishme, kështu që do ju duhet të prisni edhe pak. Gjendja nuk do të jetë as pak e qëndrueshme dhe disa me zot. Gjendja nuk do të jetë as pak e qëndrueshme dhe disa me zor do kryejnë dhe shpenzimet më të nevojshme. Binjakët, klima në jetën tuaj në çift do të jetë shumë ngrohtë sot. Beqarët do të kenë vetëm mundësi për aventura kalimtare, asgjë më shumë se sa kaq. Financat duhen menaxhuar me përpikmëri dhe kujdes të madh, sepse në të kundër situata mund të përkeqësohet. Gëforja. Qetësia, harmonia dhe çastet e lumtura do të mbizotrojnë gjatë gjithë kësaj kohe në jetën tuaj në çift. Beqarët nuk duhet kursesi të joshen nga dikush që ka pasur një lidhje dhe ka trashëguar personin në krah. Me financat duhet të tregojeni shumë herë më të kujdesshëm. Luani, jeta juaj në çift do të eci më së miri sot. Beqarët do të jenë gjithkohës në ajër dhe nuk do mendojnë për lidhje serioze. Në planin financiar bëni kujdes sepse keni për t'i humbur dhe ato para që keni. Virgjëresha, marrëdhënia juaj me partnerin nuk ka për të qenë e shkëlqyer gjatë kësaj dite. Beqarët nuk do duan të krijojnë një lidhje dhe pse mundësitë që do ju jepen do të jenë të shkëlqyera. Për financa do përkujdeseni më tepër se zakonisht. Peshorja, Venusi do ju mbrojë jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe do ju afrojë më tepër me ato që keni në krah. Beqarët do të jenë mjaft sharmant dhe tërheqës, kështu që do të marrin ftesa pafund. Në planin financiar duhet të vazhdoni përpjekjet për të përmirësuar buxhetin edhe më shumë. Akrepi, po u treguat posesiv sot do të keni probleme shumë të mëdha. Beqarët do të vazhdojnë të mbeten me statusin që kanë, por nuk do kalojnë një ditë të keqe. Financat do të jenë të imase të favorizuara. Shigjetari, ditë negative do të jetë kjo sotmja për ata që janë në një lidhje. Beqarët duhet të bëjnë atë që do ju duket më arsyeshme për momentin dhe nuk do të bëjnë plana afatgjata. Financat nuk do të jenë të mira dhe do ju duhet të merrni borxh për të kryer shpenzimet e domosdoshme. Mbrëmjeci, ju të dashuruari do të gjendeni përballë një dileme shumë të vështirë sot. Në disa momente madje mundet edhe të vuani në shpirt. Beqarët do e pranojnë propozimin që do ju bëhet dhe do të fillojë një lidhje serioze. Në planin financiar duhet patjetër të shtrëngoni ripjen, sepse në të kundër do të keni probleme. Ujori, edhe pse nuk do të keni ndryshime shumë të mëdha në jetën tuaj në çift sot, gjithë atmosfera do të vazhdojë të jetë e qetë. Beqarët nuk do ju mungojnë takimet, por prej tyre nuk do të fillojnë kursesi një lidhje serioze. Buxheti do të jetë goxha i mirë, prandaj mund të kryeni pa frikë investime të mëdha. Peshqit, ditë e qetë dhe pa probleme do të jetë kjo për ata që janë në një lidhje. Beqarët nuk do të jenë me fat në dashuri. Financat nuk do të jenë të mira për të gjithë, por nuk duhet të keni turp të pranoni ndihmën e familjarëve.